ndiku ndoshta edhe në aspektin emocional, në aspektin financiar, në aspektin e famës, qysh ka ndiku kjo periudhë post Big Brother? Normal ndikimi për fatmirësisht në secilin aspekt u kon pozitiv edhe më shumë se Bigi u kon mbrana një farë trajnimi mjabu vetit kështu edhe me i vërtetu do sene që a i ka njëri, a i ka për një mes, se të sfidojnë, së të në i bitë mrena. Për nëryshe, komplet që një ovë jem të mënofë që jem të hi mrena, se koha u ka në njëjtë, pra përsisht do të njëjtë, edhe gjithë të menej që këmë hi mrena. Lajmet po dalin krejt kohën, apo të mundon, apo po tjep një lojnë gazlimi kjo, qëfar ndjenja po ki? Po, përdo, ma shumë është që është që pëmdohet mu që kom e hive. Ku jetë të shku besi, se po të shrojmë që jenë makinë, ku po shkanë? Tu krypun për besi, jo prova, jo sene, që këtë kërgja, për që ta edhe s'mujta me konë fizikisht, vjen kesh, po... Po ja, ku të kemi? Sa mirë që i kemi këtë teknologjit e mundshme që na bashkojnë në kohën tonë. Më të regor, jetë në ndonjë shfaqje, se the në prova? Po, kemi fillu projekte të reja, ta është në teatri në Avdë Shasoni, jena më pak tu përgadit për mja njësë provat, po kjo, kom provat dhe për seriale, për kështot, mas nej tani qëtu angazhime pak ma, pa po nga blokë, po për nëryshe mirë teknologjia shumë mirë, së ko kanë djenje mirë, se më lirë direkt kurme. Bese, tregom diçka, po zbulujem diçka, po jo, kemi pa shumë këto kohët e fundit në koridoret e Klan Kosovës. Do të bësh pjesë e ekipit tonë, e shtëpis tonë me djale, apo pse je duke artë ka shpesh në Klan Kosova? Po mali më ka marë, të më të drejtë. Më duke që ka diçka më shumë? Nuk e di saksisht është ka kompozë disa biseda, po nuk e di saksisht që ka mu bo. Ko pres me më lajmru ose diçka që ashtu i kina bo, do mu abetit të shumë. Kej. E qef po. Do t'ishte bukur të shohim në ekranin tonë me sjellë energjinë tënde pozitive dhe atë që kushtet e kanë pëlqyer brenda shtëpisë së Big Brother për ty. Çka i kishe këshillu ata të cilët do të bëhen banorë të ri të Big Brother nga përvoja jote personale? Përvoja ime personale nuk jam i mirë për këshilla, se zakonisht qysh kom qëndru unë nuk është fort e formatit. Kona e edicion... Mos me ndjek rrugën të ndë, a? Po, në fakt, është okej me konë vetja gjithmonë, në thëmë se s'ko verzion matë mirë njeri se vetja, edhe nuk jam pishmanu në për vetje, për kur gjë, po nuk kisha ditë kështu me i sugjeru në i farë loje, në i farë diska. Po, një qëse ku më bëhone, në është ta për arsye telefore, me konë në soma aktiv, kështu si me konë prezent. Me kalëzu prezencën që je në atë shpi. Po, sa shtirë është në fakt, kur je atë dhe kur e din krejt presionin e krejt kamerave, sa shtirë është me qenë prezent, mës me u bo mbi mendues i asoaj se qka të pret nesër, qka të tjerët mendojnë, kush po të shikon, cili është mendimi atyre që po të shikojnë, sa është vështirë dhe sfidu se kjo pjesë? Unë për vete për të thëmë, unë e kam që të farë vetë besimi në aspektin e vetës që nuk kam qa me më shef, nuk kam qa murujt, se që kjo jam, edhe nuk jam tutë kur asë njerë që farë gjykime shmi me pas jashtë. Ti ishtë aty kur të kapë ke qaj mbimendimi, që për thu te, zakonisht kur ish emocional diçka ose naj mollë ose diçka, aj tani ty të bënë ma peshtu, në është një farë grotske se mrena një zëllim din shumë shpesh me të marrë me veti shumë që ajo ndjenjë. Ka të që merë orientim trunin në qatë dvenë, mrena në shpe, është e keqë se mundet më të dhe të fishu. Nëse i mërzit shumë, jashtë është ndryshe mrena dhe të hertë nërë me veti. Shtinë sa ma thellë që është dhe mundshme. A ke gjithë në ajë teknikë për me mujtë këtë ndjenjë apo jo? Po tash nëse të tisha konë edhe njëherë, e kësha ditë që ampretë dhe nështë ta kësha ditë me mojtë mos ambrojtë se mësë me menu senet që mujnë me të morë me vete e me harru ku je. Oke, dhe kjo peru në lakson shumë mirë, ta është po të nëse kisha qenë, do të shpesh herë sa do që të tjerët në këshilojnë nuk mjaftonë besi, duhemi me përjetu dhe me kuhtu vetë. Kur të provojsh vetë, me ndjenja, me emocion, me krejt, live, dhe me thonë je që aty je pjesë marës, është tjetër. Së në paka shumë e këmë njoftë formatin edhe pse i këmë për cilë, po edhe këmë ditë se qa kërkohet për formatit, qysh mundet me ka një izolimin
Në para mendim nuk jem kon keq, jem kon kogja i sakti bjen, po thjesht qendjenja që e kom përjetu ka qenë ndryshe për jasoj që